Dhe kjo, për faktin e vetëm, se qeveria është e lidhur kë me kokë me krimin. Ndaj dhe kjo është një ngjarje tmerrsisht tronditëse, u vran kryet detyrës, u vrap në zbatim të ligjit. Por rënja e tij në kryet detyrës ka dhe një problem tjetër madhor. I cili duhet hetohet. A ishte njësia e tij ajo që duhet dërgohej për arrestimin apo neutralizimin e një banditit armatosur, e një kriminalit armatosur? Apo janë njësi tjera, ato të cilat në ligj kanë detyrë të përmbushin këtë mision? A ishte njësia e Mekollit e pajisur me të gjitha mjetet për mbrojtje nga armët e zjarrit? Është shumë e vështirë të besohen komunikatat e kreut të policisë, i cili me to kërkon me çdo kusht, në vend të dorëheqjes së menjëhershme, kërkon të mbrojë karrigën e tij. Çdo komunikat dhe çdo veprim bëhet me miratimin e drejtorit përgjithshëm në polici. Cili ishte roli i tij në këtë operacion? Sa e vërtet është dhe çfarë lloj jeleku antiplum kishte Enea Mekolli? Janë të gjitha këto pyetje të cilat Komisioni i Sigurisë në Parlament duhet t'i shqyrtojë, mbasi të tjerët janë në duart e krimit. I bëj thirrje dhe prokurorisë hetoj, por angazhimi i Komisionit të Sigurisë Parlamentit është i domosdoshëm. Operacioni i tillë në spaku mund të thuhet i keq organizuar, i keq planifikuar. Të kontrollohen mirë të gjitha komunikimet që vrasi ka patur, për të parë nëse kemi një dekonspirim të operacionit apo jo. Se për të maskuar këtë, shprehen se mbante disa qenë. Dhe sigurisht pas ka njoftuar qejtat e se do shkoj policia për ta rrethuar. Këto ngjallin shumë dyshime. Por edhe një herë shpreh nderimin tim më të madh ndaj Enea Mekollit të rënë në kryet detyrës si trim, si një heroj vërtet, dënoi me forcën më të madhe dorën gjakatare që i mori jetën, por dhe gjithë ata të cilët në një mënyrë ose një tjetër janë direkt apo indirekt të implikuar në këtë akt shumë të rëndë. Ju ftoj ta nderojmë me 1 minutë heshtje
dëshmorin e kombit Enea Mekolli. I përjet shumë kujtimi ti, i hapur për pyetje. Zoti Berisha, cili është qëndrimi i Partisë Demokratike ndaj protestës qytetare që prej 5 ditësh sot bëhet dita e 6, po protestojnë para godinës së qeverisë?